Mes zhurmës dhe abis për zhvillimet më të fundit në raditjen e koalicioneve politike në Shqipëri, pak para zgjedhjeve të 23 qershorit, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, përmes një shkrimi të publikuar në blogun e tij personal, jep arsye të afrimit me LSI-n. Kur shoh tërë zhvillon në rrjetet sociale, sikur unë, zëdhënësi i përditshëm i ëndrrës së ri lindjes, u ktheva befas në vrasësin e pamëshirshëm të saj, dy gjëra më rrotullohen ndër mend. E para, që ëndra e ri lindjes funksionon, sepse nevoja për të marrë frymë lirisht në këtë vend që po mbytet në lumokracinë e Saliut është bërë jetike. Dhe e dyta, që për shkak se ëndra e ri lindjes funksionon pozitivisht në imagjinatën e shumë kujt, duket sikur plot njerëz e kanë harruar që ri lindje reale, ato të prekshme përmes zbatimit të programit, Partia Socialiste mund ta bëjë realitet vetëm përmes pushtetit, jo përmes prezantimeve të fushatës. Në shkrimin me titull Si gjithnjë juaj, Edi Rama, kreu i PS-s, e cilëson këtë bashkëpunim të ri si fundin e përpjekjeve të kryeministrit Berisha për të vjedhur sërish zgjedhjet. Sepse vetëm duke e lënë pa krah politik dhe duke e zhveshur nga çdo lëkurë tjetër përveç asaj të Partisë Demokratike, fuqia manipuluese e tij bëhet e pamjaftueshme për ta mbytur opozitën me aritmetikën brutale të votave të vjedhura. E kështu edhe ike e tij bëhet fakt. Përndryshe, në 24 qershor, programi i rilindjes kthehet nga instrument politik ndryshimi në letër që s'ka asnjë vlerë. Ndërsa karta morale digjet si zakonisht nga zjarri fitore së vjedhur të radhës, duke nxjerrë një tym të zi pakënaqësie dhe dëshpërimi me opozitën e humbur në ngërmadhat e zhgënjimit popullor. Shefi opozitës garanton mëtej në shkrimin e tij se ardhja sot e LSI-s në koalicion nuk është fundi, por vazhdimi natyrshëm i një historie të re që ka nisur me projektin e një rilindje shqiptare. Sipas tij, LSI nuk do ta pengoj këtë projekt dhe nga ky bashkim nuk do të lind një pjellë e re të shkuarës, por një qeverisje e mirë për të ardhmen.